50. Sa deep cut jemi për zotën. Së mor, shënë Valentini mor bërës. S'ka jasi lek në gjep. U ti fumur bërës, s'ka pëkop në kërleku në gjep. Kop kërleku. Nëjse a qona? Por që kona qona? Me qenë 200 pas qenë. Me qenë 200 pas qenë. Me qenë 200. Piamo, piamo. Kolle se single këtë vitë. E jo, shok, ma luj intro në nishë. Po, shok, i tash. Gratë, qau. Qau, shok. Ndo shta lullë si dërgova, ndo shta se kuptova, komenu, jeta ime është